Kriza e migrantëve ka mbledhur në një takim në Selanik ministrat e brendshëm dhe të jashtëm të rajonit. Në takimin kur marrin pjesë edhe zyrtarët e Komisionit Evropian dhe Ministrisë së Jashtme të Hollandës, qeveria shqiptare përfaqësohet nga ministri i punëve të brendshme Sajmir Tahiri dhe nga ministri i punëve të jashtme Ditmir Bushati. Në një prononcim për mediat, ministri Tahiri theksoi se kërkohet më shumë bashkëpunim për këtë krizë të rëndë, por edhe për të garantuar sigurinë në kufit evropian. Ky takim shërbeu për fillimisht për të kuptuar të gjithë bashkë se jemi të dënuar për të bashkëpunuar shumë më shumë nga ç'kemi bërë deri tani. Çdo motiv që kemi pasur për të mos bashkëpunuar intensivisht përballë sfidës së refugjatëve kthehet në motiv zero dhe na vënë në detyrimin që fillimisht shkëmbim informacion në mënyrë më intensive, të bashkëpunojmë në mënyrë më intensive për monitorimin e kufirit në mënyrë të përbashkët ndërmjet vendeve kufitare dhe menaxhimin e përbashkët kufirit dhe gjithashtu për shkëmbimin e informacionit lidhur me elementet e sigurisë që duhet të ndërmarrim në kuadrin e krizës refugjatëve. Po bashkarisht përballemi me sfidën e garantimit të sigurisë, duke bërë çështë mundur që në cilin do prej vendeve, qoftë në Shqipëri apo në vendet e tjera të rajonit, elementet radikale terroristë të mos penetrojnë nëpërmjet krizës refugjatëve, duke vënë në rrezik vlerat që ne mbrojmë në Shqipëri, në rajon apo dhe më gjerë. Ndërkaq ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ritheksoi angazhimin e vendit tonë për të qenë pjesë e një zgjidhjeje të përbashkët evropiane bazuar në ndjenjën e solidaritetit dhe kapacitetit, si edhe vullnetin për të mbajtur gjallë vlerat, parimet dhe për të respektuar të drejtën ndërkombëtare. Bashkëpunimi cilësor i vendeve kandidate me ato anëtare të Bashkimit Evropian duhet të shëndërrohet në një mundësi për të përforcuar angazhimin politik për të përshpejtuar procesin integrues të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në kuadër të këtij ministeriali, ministri Bushati zhvilloi një takim dypalësh me homologun grek Nikos Kocias. Palët shprehën rëndësinë e vimit të dialogut midis dy qeverive të vendeve tona në kuadër të rritjes së frymës së besimit dhe nevojës së konkretizimit veprimit për të avancuar drejt zgjidhjeve për çështjet dypalëshe.